Pak ditë më parë u bë shumë viral lajmi se policia e Tiranës kishte gjobitur çiftin e njohur të rrjeteve sociale, Hatixhe dhe Jashar Stojku. Shkak ishte tej kalimi shpejtësisë tej normave të lejuara. Videot me shpejtësi ekstreme ata i postonin në TikTok, nga dhe ku u nis policia për t'i ndaluar. Por për gazetarin e njohur Milaim Zeka, autoritetet nuk kanë bërë sa ç'duhet. I ftuar në emisionin Ftesë në 5 në Top Channel, ai tha se në shtetet perëndimore kur policia të ndalon për shpejtësi të madhe, jo vetëm që përfundon në burg, por prokuroria nis hetimet mbi të ardhurat në rast se kapesh me makina luksoze. Zeka bëri dhe një ironi duke thënë se kur kalon nga Gamilja në shkretë të tir në makinë luksoze, e hum krejt orientimin. Unë mendoj se në rastin konkret kemi dy fenomene. E para kur je i kurdisur që në bark të nënës për të hipur mbi një deve, atje në shkretë të tirën e Saharas dhe pastaj hip në një makinë të shtrenjt, normal që të humbë orientimi. Njerëzit të tillë përposse duhet futen në burg jo t'u merret patenta e shoferit. Jashtë, nëse ti e ngjet makinën 60-70 për te limiti të fusin në burg dhe prokuroria hap hetime prej nga i ka marrë këto të ardhura. A ke paguar tatim, prej nga i ke bler këtë makinë të shtrenjt, tha ndër të tjera Milaim Zeka.